Forumi rinor i Partisë Demokratike në Shkodër para ditën e së dielës u organizuan së bashku për të dhuruar për familjet në nevoj. Në nismën dhuro diçka nga vetja, të gjithë së bashku grumbulluan pako me ushqime të ndryshme për t'i dhuruar për këto familje. Kryetari i forumit rinor të Partisë Demokratike në Shkodër, Arvid Bushati, në emër të gjithë forumit, ndër të tjera, përcolli edhe urimin e tij për vitin e ri. Me një gest që ne kena disa ditë që kena fillu, nismën diçka nga vetja, pra aktivitetin e parë kishim tek shtëpia e fëmisë shkollor ku dhuruam, ku kishim disa dhurata për gjithë fëmijët. Sot bashkë me të rinë të forumit rinor të Partisë Demokratike të dalim të shpëndajmë disa pako ushqimore për familjet në nevojë, familjet me nevoja më të skajshme në qytetin e Shkodrës. Shpresojmë që këto ndihmë ose këto pako ushqimore të ndikojnë sa të pak në këto festa për ato familje. Gjithashtu nuk mundem me lanë këtë rast, pa uru për shkodrantë dhe për gjithë shqiptarë një vit të ri disi më ndryshë, një vit të ri besoj plot shpresë dhe punë të mira për gjithë shqiptarët.